stadiumit e tij e the që nuk ka më vende, pra duket se ata i kanë marrë të gjitha masat duke prenotuar vendet edhe më herët, po pyetja ime është drejt për drejt, duke qenë se vota e diasporës ka qenë një nga pikat kyçe dhe problemet kryesore ku duket se kjo majorancë është akuzuar se nuk e ka garantuar votën e diasporës. Ke mundur të komunikosh me gjithë shqiptarët të cilët jetojnë në Greqi, se çfarë thon ato për këtë fakt? Për faktin që nuk kanë mundësi të votojnë në Shqipëri. Po, kjo është një kërkesë konstante e komunitetit shqiptar në Greqi dhe gjithë diasporës shqiptare nëpër botë. Edhe këtu ngrihet tema, por nuk ka luajtur rol në pjesëmarrjen e ditës së sotme. Nuk kanë ndikuar në këtë dëshirën për të qenë pjesë e antarësisë për të socialiste. Kërkohet, do të kërkohet sot të prononcohet kryeministri dhe të sqaroj se çfarë plane ka konkretisht për këtë çështje. Është kjo një kërkesë, por ka pasur kaq shumë bumë mediatike në Greqi dhe në Shqipëri këtë periudhë për vizitën Rama, saqë akoma edhe nga ishujt e largët shqiptarë janë informuar për këtë vizitë dhe janë shumë kurioz të dëgjojnë se çfarë ka për të thënë këtë radhë në këtë vizitë që është e para drejtuar komunitetit, se çfarë ka për të transmetuar. Por vota e diasporës mbetet një kërkesë e cila është një drejtë që duhet të realizuar për të arritur. Jo se luan një rol shumë të madh për shqiptarët e Greqisë ndryshe nga ata të diasporës tjetër që kanë distancë më të largët nga Shqipëria, por sepse është një drejtë sublime që duhet realizuar. Megjithatë, nuk është kjo prioritare për shqiptarët e Greqisë. Vjen ndoshta e dyta sepse këtu janë të shumta çështjet me të cilat përballen akoma me shoqërinë greke, domethënë janë çështja e dokumentave që nuk është zgjedhur dhe aty do duhet një ndërhyrje e qeverisë shqiptare e cila është shumë pritur dhe mirëpritur. Pra, temat e shqiptarëve në Greqi nuk janë vetëm vota e diasporës, janë të shumta kërkesat ndaj zotit Edi Rama dhe prandaj ndoshta edhe ky interes i jashtëzakonshëm për të dëgjuar se çfarë premtimesh do t'i jap vërtet këtë radhë. Por nga pala shqiptare kjo është trajtuar më shumë si një festë, si një falënderim ndaj komunitetit për përpjekjet, sakrificat e jashtëzakonshme deri në këtë arritje që quhet me të vërtetë është një histori suksesi jashtëzakonshme. Kështu që nuk e dimë se sot do të ketë premtime të tilla apo thjesht do të kalojë si një festë. Mbetemi të gjithë, jemi të gjithë kurioz të shikojmë se çfarë do të thotë kryeministri Edi Rama gjatë këtij takimi. E qartë, edhe një pyetje të fundit të lutem, po. Dhe më lejoni të them dhe diçka për mirëpritjen nga komuniteti shqiptar në Greqi, ashtu si tha një aktivist nga Veriu i Shqipërisë, më pëlqeu shumë ka, ne mirëpresim këtë do shqiptar, jo më kryeministrin të parin e vendit për cilën patjetër do e shtrojmë sofrën në të cilat kushte çfarëdo që të ketë ndodhur. Ta është mirëpritja bujare shqiptare ajo që gjithmonë do të ketë fjalën e parë në çdo takim me çdo eventin me këtë do shqiptar. Okej, Ira, ti përmende problemet e shumta dhe kërkesat që mund të kenë të gjithë qytetarët shqiptarë që jetojnë në Greqi, e që ndoshta do t'ja parashtrojnë edhe kryeministrit në këtë takim të ditës së sotme, po ardhja e zotit Rama në Athinë të Greqisë do të ndikojë disi në zgjedhjet atje? Mundet nëse duhet marrim parasysh dhe situatën aktuale, sot vërtet ka një vibe të jashtëzakonshme, banditën flamur shqiptar ka me qindra mira shqiptar këtu rreth meje, është gjithë policia greke në këmbë për këtë eventim, por kjo është një ditë, një ngjarje pa kohë do të kalojë. Situata reale politike dhe marrëdhëniet ngërçi në marrëdhëniet shqiptaro-greke nuk do ta anashkaloj, nuk do të kalojë sot, nuk do të mund, domethënë të triumfojë, të ndryshojë. E para kjo dhe e dyta, nuk varet edhe as nga ky ngërç politik. Problemet e shqiptarëve në Greqi dhe sidomos ato të dokumentave janë shumë vjeçare dhe nuk ndikohen asnjë tashmë, nuk ndikohen asnjë nga ato problemet e her pashershme që mund të kenë marrëdhënie. Jo, e di pse e bëj këtë pyetje, sepse vjen fill pas çështjes Beleri, që është një çështje shumë e rëndësishme që ka agravuar disi marrëdhëniet Greqi-Shqipëri dhe kjo vizita e kryeministit Rama sot mund të ndikojë ndoshta drejt për drejt e këta shqiptarët që jetojnë atje edhe për mënyrën se si do të votojnë. Deri tani duhet të thonë se çështja Beleri nuk ka pasur asnjë impakt në integrimin. Pra, problemet kanë qenë dhe vazhdojnë të jenë në të njëjtën formë. Nuk ka shfaqur problemet të tjera, nuk ka patur asnjë pengesë apo ndryshje që do të jepni mesazhin se po bëhet për shkak të agravimit të situatës. Kështu që situata mbetet konstante, por nëse do të ndihmonte kjo vizitë në kushte të tjera, nëse do të merreshin hapa më intensive, të paktën për komunitetin shqiptar, ndryshe nga komunitetet e tjera migrante, i cili është kaq vite dhe kaq mirë integruar, të leksojnë në aspektin e lejeve të qëndrimit apo të mështetisë greke për bresin e dy të shpërshpejtoheshin procedurat, ndoshta do të ndikonte në kushte të tjera, por megjithatë nuk mund të themi se çështja Beleri ka patur impakt në vështirësimin këtë radhë, era e parë madje në historinë e marrëdhënieve Shqipëri-Greqi, që nuk
që nuk ka ndikuar. Një ngërt politik nuk ka ndikuar në vështirësimin e mutation të situatës. Por nëse do të ishin gjëra ndryshe, besoj se po, do të mund të ndikonte pozitivisht, nëse do të kishte edhe takime me palën greke më të intensifikuara, do të mund të diskutonin dhe të kërkonin drejt për shëndetin. Gjë që për momentin është e pamundur takimi me palën greke se. Kështu e kanë thënë. Ne tashmë vetë kërkesa tona. Jemi jashtë më tetaf. Të kemi kontakte të vazhdueshme. Madje duhet të thonë se ka qenë dhe mbështetja dhe ndërhyrja e komunitetit shqiptar, anëtarëve të komunitetit shqiptar greqik, që kanë bërë të mundur të realizohet ky aktivitet në këtë ambient. Pra, komuniteti është vërtet i integruar, por politika e migracionit është e tillë dhe në këtë aspekt kërkohet ndihmë edhe nga qeveria shqiptare. Dakord, mirë, Ira, faleminderit. Kam rritur kryeministrin ndërkohë? Sapo ka rritur me Sasho. Po, sapo ka rritur, po tani ka rritur megjithëse nuk po vjen në sallë akoma, por vëre që forcat policore po lëvizin drejt hyrjes, që do të thotë që me sa duket po arrin në këto momente. Kështu që po, përpara besoj se do të filloj dhe fjala e kryeministrit Edi Rama. Po, ndërkohë derisa kryeministri të zhvendoset brenda stadiumit, qëndrojmë pak bashkë dhe bëjmë një koment lidhur me të gjithë këtë me këto pamje, ndërkohë që ti po flet, ne në fakt jemi duke transmetuar pamje nga stadiumi që ti ke mundur të sjellësh në redaksi, që duket se është i tej mbushur flamu i shqiptar gjithandej. Shoqërohet kryeministri nga antarët e kabinetit të tij qeveritar kanë përshtypjen. Po do të shoqërohet nga ministra Eliza Spiropali, nga ministra Melinda Hoxha, më lejoni të mos përmend konkretisht dhe nga zëvendësministri jashtë për diasporën, titullin e saj e di shumë mirë, sepse zonja Artemis Kola, e cila është Artemis Malo, më falni, Artemis Malo, e cila është vazhdimisht pranë komitetit shqiptar në Greqi, edhe ka qenë dhe në këtë iniciativë. Ka kabinetin e tij qeveritar, shoqërohet me sa vëre, po arrin këtu të parët nga, sepse është një sport i jashtëzakonshëm, ka shumë njerëz, ka shumë të rinj dhe fëmijë me flamurin shqiptar. I shohim nga pamjet, po. Ka kudo muzik, përveç Ulibaka në qendër ka dhe jashtë, kanë meqense kanë shumë njerëz brenda dhe nuk është e mundur, nuk kanë mundësi, kanë krijuar pika të ndryshme me festa, me muzik live apo me kasetofona apo ka kudo muzik shqiptare. Është një ditë e jashtëzakonshme. Ira, më lejo të bëj një tjetër pyetje, se shpesh në media është folur edhe për një supozim ose edhe nga ana e opozitës këtu në Shqipëri është kërkuar që kryeminist Rama atje të pritet edhe me protesta. Është për folur ose ke mundur ti të dëgjosh se kjo vizita e ditës së sotme e kryeministit Rama mund të shkaktojë edhe ndonjë protestë të mundshme nga ana e palës greke? Janë marrë masa të tilla nga policia greke, si dhe në shërbimi e greki i informimit e IP, të cilat nuk do të lejojnë të ketë asnjë trazir dhe asnjë shqetësim gjatë kësaj vizite. Dhe mendoj se kjo ka të bëjë natyrisht me trajtimin e të parit të një vendi të qinj, por edhe me faktin se këtu ka me qinj me mira shtetas, me mira qytetar të cilët janë pjesë e Greqisë rreth 3 dekada. Dhe nuk do të lejojnë nga pala greke, nuk është një vend i tillë që do të lejonte të shkaktoheshin ndonjëherë trazira që do të dëmtonin familjen e mirë integruar. Kështu që jo, nuk presin protesta, por padyshim që ka patur ide të tilla nga të gjitha, ka patur një bum mediatik dhe ka patur reagime nga të gjitha palët, nga të gjitha media, nga të gjitha. Ndalemi pak këtu tek reagimet, të lutem. Ne kemi ndjekur kryeministrin Mitsotakis, i cili ka folur dhe ka thënë se absolutisht ne nuk do ta presim kryeministrin. U duk disi i mërzitur të themi për këtë vizitën e kryeministrit Rama dhe ndoshta e bërë edhe kjo vizitë si me kast në këtë periudhë ku sigurisht Greqia është në fushat elektorale? Konsiderua dhe e tha hapur që unë e konsideroj të pa nevojshme këtë vizitë e Tiranës sot në fushatën elektorale, në 9 qershor janë zgjedhjet europarlamentare, e konsideroj të pa nevojshme, sa e konsideroj të tepërt, sa përdori epitete për emra të cilat janë e shprehin shumë qartë qëndrimin, madje shtoj se ne nuk e ndalojmë, sepse nuk është në parimet e demokratisë greke të ndalojmë një takim të tillë, por nuk do e lehtësojmë. Ky është mesazhi. Unë prandaj pak më parë referova me në kontributin e antarëve të komunitetit shqiptar në Greqi për të realizuar këtë aktivitet dhe për të mbyllur dhe këtë ambient. Po, është i qartë, nuk është vetëm qendrimi i kryeministrit, i cili natyrisht jep dhe vije me politikën greke, ishte edhe qendrimi i opozitës greke, që ishte shumë jashtë për ndaj kësaj vizite, dhe kësaj vizite pikërisht në këtë moment, pikërisht në këtë datë, në ditën e sotme, që plotësohet një vit nga bullgosja e Fredi Belerit, në mes të fushatës elektorale për zgjedhjet europarlamentare, janë zëra të gjithë të shumicës së pedagogëve grekë, të drejtës ndërkombëtare, të cilët thonë se është një vizitë
që nuk do duhet të bëjnë në këtë moment, me takim me diasporën shqiptare në Greqi që do të mund të priste pak. Po, ka shumë zëra. I vetëm zë pozitiv, ka qenë Niko Filis, i cili ish ministër i arsimit me partinë Siriza gjatë qeverisje Siriza, ta është në partinë Nea Rivera, kandidat për eurodeputet, që ka thënë, le të mos shtojmë klimën helmuese ndaj komitetit shqiptar në Greqi dhe klimën helmuese ndaj dy qeverive, ndaj diskutimit të dy qeverive tona, pasi kjo e vetë një gjë që do të bëj, do të jetë të favorizoj ekstremizmin. Le të ulim tonë të gjithë dhe le të lejojmë kryeministrin Rama të takoj pashka detarët e ti dhe të kesh ditë zakonshme. Në fakt, këtë shëndrime e kanë thelluar ndekun mes Athinës zyrtare dhe Tiranës? Më falni, nuk ju dëgjova. Këto qëndrime të përfaqësuesve grek, të kryeministrit, po edhe të qeverisë greke, e kanë thelluar disi hendekun mes dy shteteve respektive? Po, në rast të parë, kjo vizit do të ketë impakt në politikën e brendshme greke, në pushatën elektorale, pasi do të ketë ka debate mes partive, opozitare dhe qeverisë, por ka patur dhe zëra rënda partisë demokratike të cilët kanë dalë, rënda partisë qeverisë të cilët kanë thënë se nuk duhet të vi Edi Rama, le të ndalojnë. Ka patur zëra ekstrem të cilët kanë thënë se duhet të ndjerin person të pa dëshirueshëm Edi Rama me këtë veprim që po bënë. Kështu që kjo, pa tjetër që do të shkaktuar turbulira, ka shkaktuar diskutimet të ashpra, dhe po ka ndikuar, nuk ishte një hap drejt ujës të toneve, drejt normalizimit, por ishte një hap që me sa duket, kësu në Greqi ka shkaktuar shumë reagime të kundërta, dhe nuk e dimë se pritit të konsideroj si ujë e tonesh, se të është vërtet një fest në të poshojnë nga afer, por jo të patur... Fest të shojmë ne, por nuk besoj se shteti grek mund të shojnë në këtë prizëm, kështu që ka gjithë të drejten për të supozuar edhe hamendësuar se diçka do të mund kërkohet nga anë e kryeministrit në adres të gjithë shqiptarve që jetojnë në Greqi. Ndjeki me vëmendje fjalimin e ti me gjithë të premtuar se nuk do të prek asnjë nga temat e brendshme këtu të Greqisë, por përgjigjja për tjesuar është që po, debatet e fuqishme që ka shkaktuar nuk mund të thonë se ulin tonët në marrëdhënies apo në ndorqin politikë eksistente. Nuk mund të themi se reagimet në media kanë qenë të tilla që kanë përshëndetur të vizit, apo kanë thënë po, ishte një vizit shumë e mirë pritur, por kundrazi kanë qenë se koha, sidomos momenti, është e brigabuar. Shqiptarët e cilët ndodhen sot në stadium, janë ata të cilët jetojnë vetëm në Athinë, apo kanë ardhur edhe nga qytetet tjera ira? Ka edhe nga qytetet tjera, ka edhe nga Ishuj, ka shqiptarët të cilët kanë shprehur dëshirën prej kohës që të dëgjojnë çfarë ka për të thënë kryeministri Edi Rama këtë radhë, por ka edhe shqiptarët të cilët janë anëtarë të Partisë Socialiste dhe janë mobilizuar nga Partia Socialiste Greqi dhe janë sjellë, madje unë shikoj dhe autobuza dhe pullman të shumë këtu, të cilët kanë sjellë aktivistë të Partisë Socialiste të organizuar, por ka edhe shumë një pjesë që nuk e prisja, duhet të jemi sinqert, të madhe të komunitetit qytetar në Greqi. Kjo do të thotë që festat këtu duhet të bini që janë gjithmonë të mirëpritura dhe njerëzit gjithmonë i përqafojnë aktivitetet festive më shumë se ato të tjera që mund të kenë edhe tema më serioze për ta. Kjo është një karakteristikë e këtij komuniteti, nga ana tjetër, po si duket dhe media kaloi të rolin e saj, po në fund të fundit vjen kryeministri i vendit dhe të gjithë duan të dinë se çfarë është problematika është ekzistente këtu me gjithë arritjet e jashtëzakonshme, si të gjithë si duket duan të dëgjojnë se çfarë ka për të thënë Edi Rama këtë radhë. Dekord, mirë, Ira, faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Nuk e di, mbriti kryeministri brenda stadiumit? Jo, nuk është, nuk ka ardhur akoma, po vinë akoma njerëz të tjerë aktivistë, por kishte një lëvizje policore e cila tregonte se ose po hapi rruga për të parkuar diku vetëm, ose diçka ka. Gjithsesi ka jashtëzakonisht akoma njerëz turma, njerëz që po afrohen. Dhe ka shumë lëvizje jashtë, po nga momentin në moment besoj se do të arrit dhe do t'je drama në sallë, se kërkoj vjen koha fjalimit të ti. Mirë, Ira, faleminderit për këtë bisedë drejt për së drejti, sigurisht do të rilidhemi sërish për të folur e diskutuar për atë se çfarë kryeministri në fakt do të thotë edhe fjalën e tij që do të mbajë sot. Falenderoj. Ishim me kolegen Ira Londo drejt për së drejti nga Athina,